Miq të dashur, ja ku janë elektricistat ma të fort në qytet. Mirë se ardhët me një mini vlog, sot jena të ly bootcampin e Gafit. Mirë se ardhët me një short, bëni like edhe subscribe me një rani. Kështu që ja për momentin që shpëdo këtë bootcampi, që mi të dashur. Po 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 ka dole një minutë mos jap stres. Apo mu një miq, Se di atë jena tu e këqyrë, sot u ditë me... Inshallah si u shpërthen. Na lu prit, mos e shtrëngosh. Po pra. Shumë bukur, shumë nice. Shifemi pas pak. Atem veç aty bre. Në kuzhinë o Andrej. Pun atë ditë që të shohim pak e zdrit. Një njeri mo që më thot, ma mirë me punu falë se sa me nejt, jo, ma mirë me punu badjova se sa me nejt badjova. E, like edhe subscribe, apo gaf? Gjithë. Se ti, mark i garant. E qutëm gafin me blen ngjyrë edhe tash na veç rina që të pushojnë adaj si punëtor të këqij. Apo Almir? Hajtë për kthehemi. Shujni mos i kallzoni dje, mos komentoni por. Normal po. Miq, dita numër 2. Ku e la me kuna meti, me dyrbi unë i shkreti. Edhe miq, gati u kry. Skajzoni i ri doj. Ama dhe pak na ka me doj, do mi këtu me lon një hasi shtroti këtu, edhe jena të dosh me lon një jacuzzi aty me bo, e, knene jena të dosh s'di shka me bo. Gaf je dina, po do, gaf? Unë s'pe di, që tash pe nipi te për herë të parë. A si dim ti ja, po asu në s'kosh në atë ditë. Kështu që, like edhe subscribe daj. A jena molerat fort ajo? Ma të fortë të vend. Mark, a jena të fort daj? GmbH në veti. Po pra miq, ja miq, shumë seksi, shumë bukur daj. Le mo me ngjyrë të kuqe, kuqe zi, shumë patriota. Like edhe subscribe. Subscribe, just you subscribe, just you. 90k Ademi sun.